sau să traitoim JavaScript-in. Pra JavaScript-i është një gjuhë programimi e interpretuar e cila në ndimojnë në pjesën e faqeve web që ti bëjmë faqet interaktive, pra të shtojmë interaktivitetin e një faqe. Pra përdoruesi të mund të bëjë veprime gjatë navigimit në një website. Si mund të përdorim JavaScript-in? JavaScript-i duke qënë një gjuhë programimi ka sintaksën e saj, të cilën do të shohim, dhe integrimi i JavaScript-it bëhet në dy mënyra, ose internal, ose external. Pra, si që përdorim CSS-ën që e integronim në një faqe duke shkruajtur kodin brënda headit, në përmjet JavaScript-it është e lejushme që të shkruajt edhe në head, ose edhe në body, pra ka dy mënyra ku mund të përdorim kodin në JavaScript, ose mund të përdorim CSS-ën që që përdorim, CSS-ën e jashme, përdorim dhe JavaScript e jashtëm. Pra shkruajmë një dokument tjetër dhe ruajmë në formatin .javascript, .js, dhe e integrojmë në pjesën e headit. Të shikojmë si deklarohen dhe variablat në JavaScript. Do shikojmë gjithashtu funksionet, struktura ciklike dhe gjithashtu do shohim tipet e të dhënave të cilat u vendosin variablave. Që në rastin e JavaScript-it, tipi të dhënës merret në mënyrë dinamike nga gjuhë e programimit. Pra, ne deklarojmë thjesht një variabël dhe në bazë të dhënës i vendosim, pra në qoftë se i vendosim numër, atëherë automatikisht variabli është i tipit numër. Pra integer, në qoftë se i vendosim një tekst, pra me thënë një string, një grup karakteresh, atëherë variabli automatikisht do marri vlerën si string. E fillojmë duke ndërtuar një faqe. Pra, fillojmë atë më lënë. Pra, kodin e të më lënë, këtu të dashojmë duke përdorur JavaScript të brendshëm, pra internal. Pra, kemi head. Kemi body. Si gjithmonë, struktura e një faqe e në atë më lënë. Ruajmë faqen si formatet të më lë. Dhe ruajmë emërtimin. Shembull JavaScript internal. Pra JavaScript i brendshëm. Atëherë, në këtë moment, do të shkruajmë kodin në JavaScript brenda headit. Për të shkruajtur kod JavaScript në HTML, do përdorim tagun script. Pra, hapim dhe mbyllim tagun script. Brenda tagut, shkruajmë kodin në JavaScript. Për shembull, deklarojmë dy variabla dhe bëjmë shumën e tyre. Deklarojmë dy variabla, variablin x dhe i japim vlerën 5, pra një vlerë numerik pikë presi. Deklarojmë dhe variablin y, i japim një vlerë, vlerën 3. Tani, ne duhet të ruajmë variablin shumë. Në këtë rast, deklarojmë variablin shumë i barabart me x plus y. Pra për të parë shumën e këtyre dy variable. Në këtë moment ne vetëm kemi realizuar veprimin e shumës, pra nuk shfaqim gjë në dokumentin në HTML. Për të shfaqur rezultatin, mund të përdorim metodën write nga objekti document.
Bra, dokument, click write. Çfarë do shkruajmë në dokumentin atë më lënë? Në këtë rast na duhet shuma. Dhe përdorim pikpresje. Japim save dhe shkruajmë rezultatin. Në këtë dhe rezultati i barabart me 8. Mirë, por nuk duket shumë e këndshme në këtë rast për të shfaqur. Dhe përdorim gjithashtu kod HTML, pra mund të përdorim shuma është 2 pika dhe shojmë çfarë shfaqje. Duhet të përdorim sepse kemi një variabël tekst dhe një numër, një presi që të përfshim të dy variabla dhe dhe rezultati, pra shuma është 8. Në këtë rast, në qofë se duan të shfaqim dhe x-in dhe y-in, mund të përdorim variabli x dhe japim vlerën e x-it. Gjithashtu, tek variabli y, përdorim tavu bërë, pra këtu mund të shkojmë dhe kod dhe më lë, variabli y dhe përdorim y. Për shumën, vendosim për sëri brënda shumës tagun bërë që të kalojnë e reshtë të ri. Dhe shkujem shumë, është vlera 8 do dalin si rezultat, pra vlera shumë. Pra variabli x është 5, variabli y 3 dhe shumëa është 8. Pra me këtë mënyrë ne mund të bëjmë veprime në përmjet JavaScript-it. Gjë në të cilën në të më lë dhe në CSS nuk mund të bëjmë. Duke bërë veprime e bëjmë faqen interaktive, sepse përdoruesi mund të ndikojnë në rezultatin që shfaqet në bazë të veprimeve që ai kryen. Pra, ky është një model i thjeshtë për shfaqjen e rezultatit kur kemi variabla të tipit numra, pra integer, numra të plot. Gjithashtu, mund të përdorim dhe string. Deklarojmë variabla të tjerë, pra variabl a dhe shkruajmë CS351. Në këtë mënyrë, document.write mund të ruajmë direkt variablin a dhe ta shfaqim. Të shojmë rezultatin dhe del direkt kodi 351, del direkt në bas numri 8 që është logaritur më përpara, sepse ne nuk kemi përdorur bërë. Pra në qo se do përdorim një bërë, pra break të kalojmë në reshteri, atëre rezultatin a qonë në këto shfaqje, pra CS351 është do dali në reshteri. Pra në këtë mënyrë ne kemi bërë shfaqje në një stringu, ku kemi deklaruar variablin a edhe shfaqjen për stringu. Ka disa tolerime që bën JavaScript-i, pra pjesën e pikpresjes e toleron do njerë, që që nuk shfaq gabime. Dhe tani, mund të bëjmë në bas të variablave edhe bashkim variablash. Pra në qovë se përdorim variablin b dhe shkruajmë aplikacione web, mund të bashkojmë të dy stringjet. Dhe shkruajmë variabli c barabart me a plus b. Në këtë mënyrë, document.write bashkojmë për mirë një bërë dhe bashkojmë
Du bist drin, jetzt nicht, du gehst weiter, wird dann zusammen. Ich habe ihn save. Ich habe ihm Resultate, pra? Del direkt, so treppes nie, Applikation web. Pra ndryshe nga variabla të cilët ka vlera numerike dhe mblidhen, variabla të cilët janë stringje, do bashkohen, pra pjesa tekstit par me tekstin, pra teksti par CS351 me tekstin e dytë, që është aplikacione web, do na japi rezultatin e bashkimit të dy stringje. Në pjesën e deklarimit të variablave, variablat gjithmonë duhet që të jenë me shkronja të vogla, pra është mirë të jenë me shkronja të vogla dhe me vijën poshtë që përdoret zakonisht për emërtim, pra A1-sh. Mund të përdoret edhe etil, A1-sh, nuk ka gabim, ose kur ka shumë fjalë, përdoret zakonisht për shembull first object. Pra është një mënyrë shkrimi i tillë për një variabël, ose mund të jetë me shkronjë të madhe pjesa tjetër. Pra, edhe në këtë mënyrë është e lejushme. Pra, po ta zëvendësojmë tani variabelin A të tillë, dhe të shohim rezultatin, është e njëjta gjë thjeshtë, emërtimi i variabelit ka ndryshuar. Ka një gabim këtu. E shkruajm të tillë. Shkruajm që ka gabimi ka. Kemi unprint first object e kishim ok. Kemi un e cila nuk referohet. Do ta përdorim dhe këtu. Dhe është ok, pra thjesht emërtimi i variablit. Pra mënyra e shkrimit të një emri për variablin mund të jetë e tillë, mund të jetë me vijën poshtë. Dhe mund të përfundojë me ndonjë numër. Pra first object 1. Zakonisht nuk fillohet me numër. Pra variabël 1b. Nuk ka kuptim. Tani kjo është mënyra në të cilën ne përdorim JavaScript-in internal, pra të shkruar brenda kodit HTML. Mirë po, këtë ne mund të shvendosim, pra ta heqim nga headi dhe ta shkruajmë në body. Dhe japim save. Dhe në këtë mënyrë, përsëri e kemi rezultatin. Pra pranohet në të dyja mënyrat, si në head dhe në body pjesa e scriptit. Po e lëp në body, në head. Gjithashtu brënda tham document.write mund të shkruajmë kod HTML. Pra këtu mund të shkruajmë tagun të një. Ne përdorim këto të variabli x. Dhe një është dhe shohim si nga shfaqet. Pra ndryshon pjesa e formatimit të tekstit duke qenë se variabli x në këtë pjesë që është tekst do të marrë formatimin si header 1, pra si h1-sh. Pra e lëmë në këtë mënyrë që ta keni si referencë si përdorim dhe kod këtë mënyrë brënda document.write. Gjithashtu, në përmjet JavaScript-it mund të përdorim dhe funksionin alert. Kur përdorim alert, shkruajmë për shembu kujdes ju i kryet veprimet. Po t'i japim save, qëfar do nga shfaqet? Kodi thot kujdes ju i kryet veprimet, pra
alert, del të jesh një tabel që del zakonisht një tabel për ndonjë gabim të caktuar ose kur dalim ndonjë faqe në HTML. E shtypim OK, pastaj shfaqen rezultatet. Pra, duke përdorur alert, kjo bën që alerti të ekzekutohet para se të bëhet document.write. Në këtë mënyrë se e kemi shkruar ne. Pra, kur shkruajmë alert, është thjesht një tabelë e tillë që del dhe në rastet kur ne dalim nga faqja. Gjithashtu ne mund të krijojmë dhe funksionet në JavaScript. Për shembull, alertin që kemi këtu do ta vendosim në një funksion. Për këtë deklarohet funksioni ku përdoret fjala kyçe function. Pra function funksioni A e vendosim këtë, i cili mund të marrë ose jo variable. Në këtë rast, nuk merë variable, pra parametra, një funksion me gjithmonë parametra. Në këtë rast, ne nuk kemi parametra për t'i dhënë, kështu që do të shfaqim vetëm një alert box. Pra kuptim që deri zakonisht kur duam të tregojmë diçka në browser. Në këtë mënyrë nuk del rezultati, sepse nuk është thirrur funksioni, pra si mund të thrasim një funksion. Për të thritur funksionin, brenda kodit JavaScript, thjesht do vendosim emrin e tij. Pra, funksioni A, tham. Pra, në këtë mënyrë kemi thritur funksionin. Po ta ekzekutojmë kodin, atëherë shfaqet alert boxi që tham, pra me përmbajtjen e saj stringun që ne shkruam. Pra, brenda funksionit mund të bëjmë dhe shumën e dy numrave, ku brenda vendosim parametrat, pra parametrin e parë dhe parametrin e dytë, dhe brenda funksionit kemi rezultatin. Ta shkruajmë një funksion të tillë, pra function, e vendosim funksioni b. Dhe do t'i japim vlerën e x-it dhe y-it. Pra x dhe y. Këtu mund të shkruajmë dhe variablat e tjera, për shembull a1, a2. Sepse funksioni do thëritet me parametrat të cilët ne i kemi të deklaruar. Pra këtu është thjesht deklarimi i funksionit. Dhe brenda funksionit deklarojmë një variabël tjetër që do mbaj shumën s-ja, që do jetë e barabartë me a1 plus a2. Dhe çfarë do bëjmë? Do bëjmë një alert tjetër i cili do na shfaqë s-n. Pra shumën. Për ta thirrur funksionin, këtu duhet ta përdorim functionën, fjallën kryqe. Për ta thritur funksionin, e emrin dhe parametrat që i korespondojnë. Pra, function bëja. Dhe variable do i vendosim ato që kemi të deklaruar për x-in dhe y-in. Dhe të shojmë rezultatin që faqë shfaqet pas ekzekutimit. Pra, kjo është pjesa e alertit të parë, alertit dytë do na japi vlerën 8, pra shumën që ne kemi llogaritur. Pas alertit të dytë, shfaqet kodi me të cilin kemi bërë veprimet e tjera në JavaScript. Pra, alerti në këtë rast mbishkruhet, pra ka precedencë në radhën e veprimeve kundrejt kodit të thjesht që kemi bërë në JavaScript. Gjithashtu, përveç funksioneve, kemi dhe struktura ciklike. Pra
çfar kuptojmë me struktura ciklike. Janë pjesë të kodit cilat përsëriten. Dhe këto do të shohim pak më pas. Pra, deri tani, po shohim variablat dhe dy metodat. Metodën alert dhe pick write të dokumentit, pra të objektit dokument. Gjithashtu kemi dhe deklarimin e funksioneve. Dhe thirrjen e tyre. Pra thirrja e tyre bëhet thjesht duke përdorur emrin e funksionit dhe parametrat të cilët duam t'i kalojmë funksionit. Gjithashtu, kodin në JavaScript mund ta përdorim tham si një fail të jashtëm, pra në mënyrën eksternal. Për këtë do krijojmë një dokument të ri, HTML, ku do ta përdorim kodin si eksternal. Fillojmë me strukturën përsëri, headi. Fillim, edit, fillim me body. Dhe japim save në formatin HTML. Pra këtu ta bëjmë external. Atëherë, për të marrë JavaScript-in nga një fail i jashtëm, do përdorim përsëri tagun script. Mirë po, source-i do të jetë një fail në JavaScript. Pra do marrim burimin e failit. Dhe do ta emërtojmë index.javascript failin. Dhe mbyllim kodin script, pra tagu script. Japim save dhe kryojmë failin JavaScript. Në failin JavaScript thjesht do përdorim kod JavaScript, pra nuk ka tagë të pjesës HTML që deklarohet, për shembull të deklarojmë përsëri script, nuk përdoret. Thjesht kemi deklarim variabli për shembull. Pra var x i barabart me 12. Var y e barabart me 7. Dhe gjithashtu document.write, këtu çfarë mund të shkruajmë? Mund të bëjmë llogaritjen e shumës. Nëse nuk dua që ti ruajmë një variabël tjetër siç e bëmë më parë, thjesht bëjmë x plus y në document.write dhe automatikisht veprimi do të kryhet. Mirë po, më përpara duhet të ruajmë si JavaScript. Për JavaScript file, do të vendosim index të. Për index.javascript. Në të mënyrë e kemi të ruajtur, do të apim faqen shembull eksternal. Pra do të mbyllim dhe hapim faqen tjetër. Indeksi këtu është faili në JavaScript i ruajtur. Tani do shohim eksternal. Pra ka dalë direkt rezultati 19. Ta bëj pak më të kuptueshëm. Pra shuma. Shuma është x plus y. Dhe shohim direkt rezultati. Kemi presjen të që arrua. Pra shumë është 19 në këtë rast. Gjithashtu, provojmë dhe deklarojmë një funksion. Pra function. Deklarojmë funksionin prodhim. Prodhimi. I cili do të bëj prodhimin e dy numrave.
Bombay du paramètre, un web bon. Dhe në trupin e ti do të ketë variablin c, i cili do të mbaj a shumëzim për b. Pas këti momenti, ne do shfaqim rezultatin. Mund ta bëjmë një alert box ose me një dokument pikërisht. Bim document pick rate. Dhe tek document pick rate vendosim tagun në të mërë bërë dhe gjithashtu përdojim tagun në 2, pra header 2. Më të përdojim një paragraf, pra pranohet kodi HTML kur përdojim pjesën e document pick rate. Pra H2 prodhimi është presi, rezultati do tjetë C-ja. Dhe jemi OK. Pse nuk shfaqet, sepse s'kemi thirrë funksionin. Pra do të bëjmë prodhimi A dhe B, që në të rast do kemi X-in dhe y-lonin, sepse këtyre u kemi dhënë vlerë. Në këtë mënyrë, shojmë rezultati. Prodhimi ishte 84. Pra 12.7, veprimet që janë bërë. Pra të njëta gjëra që i provuam me një JavaScript interner, pra brënda HTML-s, i bëjmë edhe në një JavaScript të jashtë. Pra në i file .javascript. Zakonisht përdore e tjilë, pra file .javascript të jetë si pjesë më njën e një faqeje. Pra nuk pëlqehet të shkruhet skripti, pra kodin në JavaScript, brënda headit ose brënda body-t. Pra duhet si CSS-ja, e cila shkruhet zakonisht në një file external, të ruhet i gjithë kodi dhe në JavaScript. Pra gjithashtu, të shohim tani pjesën e kodit të cilin mund të përdorim në rastin e kushteve. Pra do shikojmë if else, pra kushtin në qofë se plotësohet çfarë veprimi do të prejmë, dhe në të kundërt veprimi që ngjelet. Dhe gjithashtu case switch. Pra, në bazë të një switchi dhe rasteve me të cilin ai përputhet, të shfaqim rezultatin e caktuar. Për këtë, punojmë një shembull. Për shembull, një person është mbi 18 vjeç ose jo. Dhe deklarojmë një variabël, variabël x ose mosha i barabart me 18. Deklarojmë strukturën për if else. Pra if në këtë rast do krahasojmë moshë. Mosha është më e madhe barabart se 18. Atëherë do shfaqim rezultatin. Pra do shfaqim dokument pick write në të rast do shkruajmë ju jeni majore dhe mbyllim të pjesën e kodit. Me shfaqjen e kësaj do ta shohim në browser, do ketë një shfaqje të tipit H2, pra të tagu H2, dhe do ta serojmë pse. Else, atëherë nëse mosha është më e vogël se 18, i bie që do shfaqim ju jeni minoren. Ju jeni minoren. Mirë është të përdorim një bërë për para, që të kalim në reshtëri.
Ja bym save, zresztą im rezultaty. Dobra, dolje til, pra ju jeni majore, se pse procent kushti. Tani, kjo derve tagun, kjo dy, përshkak se ne nuk e kemi mbyllur më përpara. Që do të thotë, sa herë bëjmë dokument pick write, kodi është në vazhdimësi. Pra ne mund të mbyllim këtu tagun kjo dy. Kjo dyshin. Dhe pjesa tjetër nuk do jetë me tag kjo dy. Pra po ta shojmë, e mbyllim me të parin, i pari plotësohet. Po ta heqim këtu. Ose më saktë të ndryshojmë variablin, ta bëjmë 15. Del ju jeni minore. Në këtë rast, i bie që është plotësuar këtë kusht dhe vazhdon në dyshi akoma. Kështu që duhet mbyllur në dyshi që këtu. Ose për ta parë këtë që ne thamë që kodi është në vazhdimësi, e shkojmë në dyshi këtu dhe shohim që deri te kjo dhe dalim me tagun në dy. Pra më pas del tekstit jeshtë. Kështu që duhet patur kujdes me target. Që mos të arrojmë pa mbyllur target. Dhe shojmë rezultatin. Pra dhe TT4 që ishte këtu është me tekst të thjesht, për nuk është me hëdysh. Atere, ky ishte kushti if. Pra ne e pam në këtë mënyrë duke deklaruar vetë një variabër, i cili do testohet nga kushti. Mirë po, kushti, më pas do të shohim që do testoj një tip inputi që ne kemi vendosur në TML. Pra kur vendosim një input type text, do shohim tekstin që vendos përdoruesi. Pra mund të jetë një numër. Atë numrin mund të përdorim në një kusht në JavaScript dhe të shfaqim një rezultat të caktuar që ne dëshirojmë. Por këtë do të shohim në kapitullin tjetër që ka të bëjë me domin, pra me document object model, ku ne në përmjet JavaScriptit aksesojmë pjesë të caktuara të HTML-s për të bërë veprime të ndryshme. Shohim tani dhe pjesën e strukturës së switch case. Për switch case-in do përdorim një rast ku në bazë të një numri të përcaktojmë çfarë dite e javë është. Për shembull, shkruajmë variablin dita e javës. Dita e vendosim dhe i japim një vlerë të cilën do ta deklarojmë si string, pra si tekst, dhe vendosim një, pra ditë e parë javës. Në këtë rast, do testojmë vlerën. Pra, vlera që do tjetë switch, vlera do tjetë dita. Pra, do testojmë dita. Struktura është e tillë. Pra, hapet flapa, dhe fillojmë. Case 1. Pra në qovë se dita ka vlerë 1 si string, atëre qëfar do shfaqim? Document pick write do shkruajmë sot është e hënë. Pra, dite pare javës. Mirë është përdorim gjithmonë një bërë, a thamë. Vazhdojmë, case 2. Case 2. Një bjetë i e dite e martë. Këtu do vendosim gjithmonë një break.
μέτρα. Μαρό impun με casing. Curve and nothing break. Document pick right. Δε προσθέτει μπερα. Sot është e mart. Proceed break. Vazhdojmë case 3. Në case 3 kemi document pick right. Përsëri BR. Sot është e mërkur. Bëllim sajzat. Përsëri break. Vazhdojmë. Treshin. Kemi 4. Case 4. Kemi document pick right. Vendosim bërë. Sot është e njëjtë. Break. Case pass. Kemi document pick right. Ditën e premte. Përsëri break. Vazhdojmë case 6. Document pick. Kemi gabim këtu. Right. Është tuna. Përsëri break. Dhe kemi case 7. Që do përfaqësoj të djelën. Kujdes këtu gjithmonë, dy pika. Jo pik presje, pra sa e përdorim case, kemi 2 pika. Case 7. Document pick right. Sot është e djel. Break. Dhe në qovë se vendosim një vlerë cila nuk përshjet nga njëshit e 7-a, shkruajmë default, pra mesazhi që shfaqet zakonisht, në rast se nuk janë këto vlera të përcaktuara, një nga këto vlera, dhe shkruajmë alert, pra nuk ekziston dita përkatëse për këtë vlerë. Pra ka gabim në të rast. Këtu nuk vendosim më break, sepse kuptohet është kodi i fundit i cili ekzekutohet. Pra nuk do na çojë në ekzekutim të ri. Pra switch dita, të shojmë rezultatin. Sot është e hënë. Pra dori rezultatit tit për shkak se dita ka vlerë një. Po të vendosim 5, të shojmë e premte. Të vendosim vlerën 2, e martë. Po
Foto wenn du aus dem Lehrer Ted, zum Beispiel aus Schweizer. Nuk existon dita për kace për të vlerë, pra kemi gabimin dhe nuk delasja. Pra sepse përdorëm alert në këtë rast. Pra këtu kemi për të bërë komentet në JavaScript përdoret e til. Pra yll dhe slash për të bërë koment dhe këtu shkruajmë if else. Nërsa më post kemi kodin për switch case. Pra switch case. Që ta keni më dhe thjesht për të referuar kodit. Tu kemi thjesht deklarim variablesh. Po, mund të bëjmë një variabër set që është text. Për shumëll, abët së në ta. Pra, kjo është një string. Dhe kemi funksioni. Pra, deklarim funksioni. Tët, kemi thënë komentet janë thjesht për të ndihmuar personin që lexon kodin, që ta ketë më të thjesht në qoftë se do duhet të ndërhyjë, dhe nuk kanë asnjë ndikim në rezultatin që shfaqet pas veprimeve që janë kryer në JavaScript. Pra këtu pam variablin dita për një ditë të javës. Pra e pam si string, në mënyrë që të krahasojmë stringun, që du të shohim më pas në bazë të domit që tham, se si mund ta marrim nga përdoruesi. Dhe në atë rast e marrim si string, pra ndaj e bëm dhe këtë tip stringu, këtë vlerën e tillë, për krahasim. Ta marim si numër, e provojmë. Nga është dita një, do t'i ndryshojmë dhe këtu. 2, 3, 4, 5, 6, dhe 7. Dhe 7. Ta shohim rezultatin. Do të shëhat, pra, edhe si numër, është okej. Okay. Thjesh krasojt variabli. Po të abim 8, do në shfaqet për sëri alerti. Pra, nuk existon. Po të abim 12, është një taj gjë. Pra, nuk existon dita përkatëse për të verë. E një taj gjë mund të funksionon edhe me mojt e vitit. Një po do kishte më shumë kod, pra do ishin nga njëshit të 12. Vlerat të cilat do shfaqeshin për atë pjesë. Atëherë tani të shohim pjesën e strukturave ciklike, pra kur kemi kod i cili përsëritet. Për këtë do të kryejmë këto veprime. Pra do të shohim në fillim strukturën for, pra struktura ciklike for. Deklarojmë një variabël i në këtë rast. Pra variabël i. Dhe nuk i japim vlerë. Përdorim strukturën for. For i fillon si në çdo gjuhë programimi me inicializimin e is, pra i barazme 0 në këtë rast,
deri kur do vazhdoj cikli, pra i jam me vogël se sa caktoj një vlerë për shumë 10, atëre kemi dhe inkrementin, pra me sa do të rritet i ja. Kështu që do të bëjmë me një i, në këtë rast plus plus e shnoj. Dhe qëfar do bëjmë? Do shfaqim rezultatin. Pra do përdojmë dokument pik write. Dokument pik write. Qëfar do përdojmë? Do përdojmë numrin aktuar që ka ia. Pra, duke përdojmë një bërë, do të shkrojmë numri aktual është 2 pikat dhe do vendosim prap rezultatin që na duhet. Pra, mund të përdorim presi ose përdorim plusin. Pra, dokumenti, numri aktual është plus, çfarë do përdorim? Do përdorim in. Dhe do shfaqim rezultatin. Ta provoj. Pra në këtë rast, rezultati del i tillë. Pra numri aktual është 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, deri tek 9. Kjo sepse kemi filluar me in barazmen 0, dhe automatikisht pas çdo ekzekutim i kodi, kemi përsëri tek ia dhe e risim me 1. Pra, këtu sa mund të përdorim dhe presje në. Pra, është ok. Gjithashtu, mund të ndryshojmë inkrementimin, të vendosim i plus 2. Të shojmë që farë numra në shfaqen. Pra me plus 2, kodi ecën dhe nuk shfaqet asnjë gjë. Pra, inkrementimi në këtë rast duhet bërë i tillë, pra i ja e barabart me i plus 2. Kemi këtë rast 0, 2, 4, 6, 8 kur e rrisim me 2 duhet këtë qenë ok dhe që pari plus 2 ja, ka pas inkrementimin dhe tjur pra i ja deklarohet i plus 2 kështu ekzekutohet pambarimisht pra ndaj nuk del në reg pra i japim një vlerë të tjur. Pra kjo është në rastin kur duam të shfaqim numrat çift. Pra po ta vendosim numrat çift. Dhe të vemi deri te 100 numrat e parë. Pra në këtë rast do ta bëjmë nga 100 deri tek 100, ku përfshihet dhe 100 dhe të shojmë 100 numrat e parë. Ok, që në njëshi, po, këtu jemi me numrat tek. Pra, jemi me njëshin, duke rritur me 2, bëjmë me numrat tek. Po, ta bëjmë nga 0, me 2, jemi me numrat çift. Nga 0 dhe 100 që në këtë rast i bje të bëhen kontrolet për 101 cikle sepse përfshihet dhe 0 pra numra çift nga 0 dhe tek 100 pra cikli for ka një struktur të thjesht për shfaqen
veprimit të caktuar që ne duam të kthejmë, duke përdorur thjesht një strukturë me tre parametra brenda, ku parametri i parë ka inicializimin, parametri i dytë ka deri ku do shkojë cikli, pra deri sa përsëritje, dhe variabili i tretë ose parametri i tretë do deklaroj pjesën e hapit me të cilin do kalojmë vlera. Pra këtu mund të ishte edhe plus 5. Pra në këtë rast të shohim hapin me 5. Dhe është i tillë. Jo numrat çift, por numrat në këtë rast mund të themi që janë shumë fisha të 5-ës. Pra numrat shumë fisha të 5. Dhe kemi të tjilë. Pra cikli for shërbe në këtë rast për shfaqjen e is e kemi përdorë, pra për shfaqjen i numri. Mirë po, mund të përdorim dhe thjesht për shfaqje teksti. Pra, mund të jetë dhe vetëm dokument pikë write, për shembull, në një cikl tjetër, do shfaqim Hello World 5 herë. Për këtë do ta bëjmë IA e barabart me 0, derisa IA të jetë me vogël se 4, pra se 5 në këtë rast e barabart me 4, dhe IA të jetë plus plus, pra do inkrementohet. Në këtë rast do kemi dokument pikë write Hello World, kuptohet me bërë, dhe shojmë rezultatin. Pra Hello World do të nashfaqet 5 herë. Pra, në këtë mënyrë, ne bëjmë të mundur që të shfaqet Hello World-i 5 herë. Mirë po, brenda forit mund të kemi një switch case, pra të përdorim switch in dhe të paraqesim çfarë dite është. Pra mund të përdorim for ia e barabart me 1, pra të fillojmë ditë e parë, dhe i sa ia të jetë me vogël se sa 8 i plus plus. Dhe në këtë rast mund të përdorim switch case. Pra switch ia do të ketë në brendësi case 1. Atëre, me case 1 çfarë do bëjmë? Dokument pick right e hën. I vendosim në përra gjithmon. Vazhdojmë break. Case 2. Document pick right. Dhe shkrojmë bërë për sëri e masht break për sëri case 3 document pick right bërë e mërkur tëra kështu mund të vazhdojmë edhe me ditët e tjera. Pra nga 4 e më poshtë, pra i marim të tila. Pra nga 4 dhe deri tek alerti.
Teraz blokuję password. Pjesëm që i ja do tjetë me vogër se 8, reshtin e fundit do të eqim. Pra eqim dhe break-un këtu, sepse drejt e 7 do avejt cikli. Dhe me këtë mënyrë të shojmë rezultatin. Pra, switch-i do kontroloj për in, në barabart me 1, pra të shojmë qëfar gabim i ka. Kemi një gabim me 2 pikat. Pra të shojmë në cini resht 72, pra break këto është vetëm pik presi, dhe shojmë rezultatin. Pra një gabim cilin ishte thjesht në një pik presi, nuk në shfaqe zgjë kur ekzekutojmë PTMR. Pra, ka akoma 76 case. Ok, tani du t'jemi ok. Po. Pra, sot është kemi e hënë e martë e mërkurë, pas të kemi vendosur nga kodi më sipër, sot është e inte, kemi përsëri e inte 2 herë, pra 4, e 5, të 5, të 6, të 7, pra jepi me njerë, e hënë e martë e mërkurë, sot është e inte, kodin e më pashëm të switch case-i nuk e kemi të ekzekutuar, sepse e kishim vetëm për një rast. Dhe për atë rastin e provim përsëri, pra nuk ekziston dita për kaci. Të shohim këtu tani që del sot është e njëjtë, del 2 herë. Pra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kodi ka shkuar në ekzekutim 8 herë. Pra, case 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Në këtë rast, i jam e vogël se 8. Përdori një break këtu, përsërim në regu. Pra i fshim këto. Ta kemi më të thjesht pamjen. E njëte, për sëri e njëte. Pra duhet këtë një gabim diku këtu, ta provojmë switch in. Vendosim plus i këtu, të shojmë rezultatin, sa e ekzekutohet i ja në këtë rast. 3-4, pra tek i ja, ka marrë vlerën 3 dhe 4. Gabimi është i tillë, nuk duhet vlerën hapsirë. Pra, një gabim i tillë, ndryshon të gjithë rrjedhën e ushtrimit. Pra, 3, 4, 5, 6, 7. Po ta bëjmë i plus 1. I plus 1. Të shohim rezultatin.
Dead person hit you. Pra tu cair gabim. I cili na bën që të ekzekutojnë përsëri të tillë këtë. Për gabimi është që s'kemi break. Dhe jemi okejte. Pra e hën e martë e mërkullë e një të premte e shtunë e djerë. Gabimi është gjithmonë ose në elementet të vogla, që janë pikpresje, hapsirat, ose kur kemi arruar një break. Pra në të tila momente, duhet të kemi kujdes kur implementojmë një strukturë të tilë e cila ka disa raste. Pra këtu e kemi, ok, e inte nuk përstëri, në duke mos pasur break, ne ekzekutonim dy veprime, pra bënim dhe të mërkurën, se ishte pa break, dhe të ejnëte. Pra, në case 3, vazhdonte, pra, e ejnëtje, përsëritit 2-er, të case 4. Sepse nuk mbaron të breaku këtu, ekzekutoj njëherë në këtë rast, dhe kur vente e 4, ekzekutoj përsëri. Atëherë, vazhdojmë dhe me strukturën tjetër që ka të bëj me ciklin while. Në fillim do të deklarojmë një variabël. Var a baraz me 1. Duke filluar me a baraz me 1, do shohim të gjithë numrat tek deri tek 50 numrat e parë. Pra while në këtë rast do testojmë an, pra a jam e vogël se 50. Çfarë do bëjmë? Do shfaqim pick right. Pra document pick right. Do shfaqim an. E bëjmë me br që të dalë njëra poshtë tjetrës. Plus a. Dhe ia për të pasur numra tek, që në këtë rast është a, ne zakonisht në çdo gjuhë programimi e përdorim i, por mund të përdorim çfarëdo lloj variabli. Aja do të rritet me a plus 2. Dhe të shohim rezultatin. Pra, dolën numrat nga njëshit tek 49, duke qenë se janë numrat tek. Pra, gjithashtu, çfarë mund të bëjmë tjetër? Tjetër, mund të deklarojmë një variabël shuma. Variabël s. Që e kemi pa vlerë. Ose e kemi boshe. Në këtë rast, duhem që të gjimë shumën e këtyre numrave tek. Çfarë do bëjmë? Do të kemi s-ja, do t'i dhe barabart me shumën, plus an. Pra, s, plus a. Dhe pas e zërisim an me 2. Dhe të shohim rezultatin. Nuk kemi shfaqur s-ën, qëshën. Document pick right. Do të bëjmë jashtë. Që do të shkruajmë? Shuma është plus së. Pra, të shfaqim dhe variablin që do mbaj shumën e numrave tek në njëshit tek 50. Atëherë, shumat del e tillë. Po ta shohim, dalin numrat thjesht njëri pas tjetrit. Kjo sepse, çfarë bëm?
que me burn variable in bash easily e deklaron si string. Pra doja që ta shihni edhe këtë pjesë që kur e deklarojmë me dy thonjza kemi deklarim si string i cili do mbushet nga vlerat që ne do i vendosim gjatë një cikli. Po të vendosim sën në këtë rast për të bërë shumën e kemi pa vlerë, kështu që mirë është ta inicializojmë dhe i vendosim një vlerë tjetër, pra një 0. Pra shuma do të jetë në fillim 0 dhe do të mblidhet me variablat e tjera. Pra me vlerën që do marri se herë të ekzekutohet. Dhe shuma do dalë 625. Pra shuma e numrave tek në këtë rast, nga 1-shi tek 50-a, do të përfshijë nga 1-shi deri te 49-a, dhe është 625. Pra kjo është një mënyrë e thjeshtë për të ekzekutuar kodin i cili bën shumën e disa numrave. Mirë po gjithashtu në përmjet while-it, mund të përcaktojmë të njëjtin ushtrim, pra e shohim dhe me while me switch case-in brenda. Pra while a-ja përsëri me vogël e barabart se 7 do bëjmë të mundur të shfaqim me switch case ditët e javës. Pra në këtë rast do përdorim përsëri document pik write në rastin e parë do të kemi ditën e hënë. Pastaj me radhë document pik write-in kuptohet e kemi brenda switch case-it, pra switch as në këtë rast. Pra switch a-ja do nga vendos case 1 në këtë rast. Pas case 1 kemi document pik write e hën. Pra do shënojmë në këtë rast kur kemi me while vetëm shkronjën e parë të ditës. Të martën do të bëjmë me r siç e paraqesim zakonisht në orar në universitet. Pra case 1 kemi gjithmonë break, pra mos ta harrojmë siç bëm në shembullin e kaluar. Sepse një gabim i tillë na kushtonte që të na çonte vazhdimin e ekzekutimit në rastin tjetër. Pra, kemi document pik write hën, tani kemi case 2. Case 2. Document pik write. Në këtë rast, kemi përgjën të martën. Break për sëri. Document pik write. Kemi mënër. Presit dhe këto me kujdes. Pra break case 3 kemi man, kemi break për sëri, kemi case 4 document pick right, kemi kanë në marrë dhe më kur e inte kemi break pik presje case 5 dy pika document pik write kemi ditën e premte pik presje break vazhdojmë case 6 document pik write kemi ditën e shtunë. Kemi break case 7. Kemi document pick right e djel. Dhe në këtë mënyrë
mbarun me pjesën e switch case-it. E kontrolloj me njerë, pra case një e hën, të do dali njëra pas tjetës, nuk pe i vendosim e bërë. Case 2, ok, case 3, case 4, case 5 dhe breaku, case 6 dhe case 7. Tani të shojmë rezultatin që në shfaqet. Pra, switch while I am, kemi eruar diçka tjetër, pra kemi një kapim këtu, pra right, dhe kemi në këtë rast edhe hapin. Përqen se këtu s'kemi deklaruar një variabl, deklarojmë b baraz me, a ne kemi bërë më përpara, b baraz me një, dhe while-in e bëjmë me b. Kështu që switch-i do jetë me b. Atëherë b plus plus. Dhe në këtë moment të shojmë rezultatin që na shfaqet. Pra, i japim save dhe rezultati është i tillë. Pra, e on e martë e mërkurë e një të premë të shtunë e djetë. Tham, shfaqet në të një të në linjë. Jo sepse, kuptohet që nuk kemi vendosur bërë në këto raste. Atere, while-in e kemi parë si alternativ të for-it. Pra, for-i i ka të përcaktuara në strukturën e saj edhe pjesën e inicializimit e një variabli, edhe pjesën e hapit, gjithashtu dhe ku do vej, pra pjesën deri ku do eci cikli. Ndërsa while-i ka thjesht pjesën deri ku do shkoj cikli, inicializimi i variablit bëhet më njan, ndërsa hapi për brenda kodit të while-it. Pra në këtë mënyrë kodi i while-it është i përqendruar kryesisht në brendësi. Pra kodi që përcakton hapin e tij. Gjithashtu një while tjetër mund të ishte për shembull variabli c, nëse se kemi të deklaruar më përpara. Nuk e kemi. Nuk kemi të funksioni këtu. Nuk e një variabl d, që e kemi përdojë, pra, si variabl. Variabl d, në këtë rast, është i barabart me 0, pra, shikojmë numrat qift. While c-ja tjetë me vogël se 100, pra të bëjmë shumën e me vogël bërra se 100 e 100 numrave qift. Për të do në duhet një variabël së për shumën shumë, variabël shumë përsa kujmë shumë qift që da kemi më të da qartë e barazoj me 0. Dhe brënda kodit përdorim pjesën që bën shumë, pra shumë qift do tjetë e barabart me shumë qift plus cën. Hapi që do të ndjeki while-i do tjetë cëja barëz me cën plus 2. Pra në këtë rast ne presim që të marim si rezultat variabim shumë qift dhe do të shkruajmë atë, pra comment pick right do të kemi bërë dhe brënda bërës shumë e numrave qift deri në 100
është pika dhe plus shumë qift. Dhe të shojmë rezultatin që nga shfaqet. Pra, japim refresh faqes. Na duhet të dali në një rështëri thamë. Pra, bërëja është eti. Pra, kemi variabilin D, kemi D në këtu. Jo të cënë. Dhe rezultati i tillë, pra 612, numri i cili përfaqëson shumën e 100 numrave të parë, pra shumën e numrave 100 që përfshihen nga 0 në 100, të cilët janë numra çift. Atëre, përveç kësaj, kemi një strukturë tjetër ciklike, e cila përfaqësohet nga do while. Pra, është e tillë, pra do dhe brenda do, do bëhen veprimet. Më pas, shihet dhe testohet variabli. Do while. Tek do while-i kemi while-in i cili do mbaj kushti. Kuptohet, do kemi një variabël e në këtë rast. E inicializuar me një vlerë 0. Dhe brenda while-it do të kemi veprimi që do bëjmë do jetë dokument pick write hello world, pra do shkojmë hello world me bërë hello world hello world do tjetë e tjil ku do të përdorim derisa e-ja tjetë me vogël se sa 10, pra do dali 10-er, dhe hapi do tjetë e plus plus. Dhe të shojmë rezultat. Pra hello world do dali 10-er. Kjo sepse në fillim do bëhet veprimi, hello world, pra ta shojmë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 her. Pra në fillim, do bëjmë të veprim, dhe i sa eja tjetë me vogur se sa 10. Pra, dhe i sa të përcohet kushti. Gjithashtu, e provojmë dhe për këtë rast, pjesën me switch case që ka të bën, ka të bëjmë me pjesën e ditëve të javës. Në këtë rast do të kemi pra e lëmë dhe hello world-in, do të kemi switch n në cila nga nësaj do të ketë case 1. Duke pasur case 1, rezultati në fillim do na dali për n baraz me 0 do hello world, dhe kur e-ja tjetë 0 do të bëjmë një default këtu që të shfaqet në rastet e tjera, dhe nga 1-7 do na shfaqet ditët e javës, pra do të jetë çik më ndryshe si ushtrim nga rastet e kaluara. Pra case 1. Case 1 do të ketë dokument
people, right? Ehon. Tu do të bim me të mëdhaja, që të ndryshojmë nga të tjerat. Break. Kalëm case 2. Kemi document. Pick right. Në të rast kemi e mart. Break. Kemi case 3. Document. Pick right. Kemi e mërkur. Break. Kemi case 4. Document pick right. E ejte. Break. Mirë që me switch case-in të punoni duke shkruar vetë, sepse e keni më të thjeshtë kur të punoni më pas për sintaksën, që mos të arroni as case-et, as break. Pra case 5 në këtë rast. Do tjetë document pick. Pick right. Do të keni e premte. Kemi case 6. Document pick right. E shtum. Break. Pas break kemi case 7. Document pick right. Në të rast do të kemi e djel. Kemi përsëri break dhe kemi default. Për në rastin kur nuk kemi një vlerë nga njëshit tek 7-a, document pick right. E shkruajmë këtë gjë, pra nuk është vlerë nga 1 deri në 7. Dhe në këtë rast japim save. Dhe shohim rezultatet. Pra Hello World do shfaqet gjithmonë sepse kemi në fillim. E para është nuk është vlerë nga 1-7, pastaj kemi kjo është kur është vlera 0. Pastaj kemi vlerën 1, pastaj vlerën 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dhe 9. Pra vlerat i kemi nga 0 deri tek 9. Pra janë 10 vlera. Pra eja është nga 0 tek 9. Dhe në këtë rast shohim rezultatin. Pra rezultati është i tillë, në bazë të numrit që shfaqet. TS bëhet switchi, kontrollohet eja. Në rastin 1 shfaqet e ën, në rastin 2 e martë, e me radhë deri tek 7. Tham, default është rasti kur nuk përfshihet asnjë nga këto case, pra asnjë nga këto raste. Gjithashtu, brënda do-while-it, por edhe cikleve të tjera, si që ishte dhe for-i, pra shohim një rast tjetër me for-i, mund të përdorim përsëri një if-else, pra një pjesë kushtëzimi, për të parë një rezultat. Pra përcaktojmë for i baraz me 0, dhe sa i atë tjetë me vogër se sa 10 i
C++. Atere. Në këtë rast, çfarë bëjmë? Përdorim një if. If i a më vogël se 5, atere do shfaqim document.write cs351. Else, pra në të kundërt, kur i jetë më madhe se sa, në që se i janë, do me thënë është më madhe se sa 5, atëre kemi else-in, pra e eqim një barë me if-in, else, kemi document.write, ku do të shfaqim aplikacione web. Në web. Kuptohet, mirë është të bëjmë bërët këtu. Sepse i kemi shumë të ngjeshura deri tani. Pra në këtë rast, aplikacione web. Kemi nga tham nga 0 deri te 4, 0, 1, 2, 3, 4 do shfaqet CS351. Pastaj do të shfaqim aplikacionet web. Pra, këtu bëjmë një lloj ndryshimi. I shënojmë dhe me komente pjesët e strukturave që përmendëm. Pra, në këtë rast kemi strukturën ciklike for e tham, forin bashkë me switchin në këtë rast, tu kemi strukturën while. Pra, struktura ciklike while. Dhe kemi të komentuar. Gjithashtu kemi strukturën ciklike tjetër do while. Pra, kjo është do while. Pra, ciklike do while. Çfarë mund të bëjmë tjetër? Pra, mund të përdorim deri tani pam që deklarohet një variabël si fillim. Mund të bëjmë shumën, mund të bëjmë prodhimin, pra mund të bëjmë veprime me variablat dhe t'i shfaqim nëpërmjet document.write ose nëpërmjet një alerti. Gjithashtu deklarojmë funksionet. Pra, funksionin deklarojmë me fjalën pyetje function, emri funksionin dhe parametrat që merr. Dhe gjithashtu brenda funksionit mund të deklarojmë variabël tjetër. Dhe thrasim një variabël brenda tij për ta shfaqur nëpërmjet document.write. Ndërsa për të thirrur funksionin, ta shikojmë direkt në ekran çfarë shfaqet, kemi thirrjen e funksionit në përmjet emrit të ti dhe parametrave që ne duam. Pra mund t'jenë variabla të deklaruar global dhe thirrjen brenda funksionit. Pra variablat global janë variablat që deklarojnë jashtë funksioneve direkt në JavaScript. Ndërsa lokal janë këta që deklarojnë brenda funksioneve. Ose brenda një bloku, themi. Pra kur kemi klapa, deklarojnë një variabël në brendësit të tyre, atëherë këta quhen variabla lokal. Atëherë, këtu kemi gjithashtu dhe strukturën if else, që kemi të bëjmë me kushtet. Struktura është e tillë, kemi if dhe kushtin. Në qoftë se kushti plotësohet, do të shfaqim diçka. Në të kundërt, do të shfaqim një rezultat tjetër që
tregon që kushti nuk është plotësuar, ose që duhet shfaqur në rastin kur kushti nuk plotësohet. Një strukturë e rëndësishme kur kemi shumë raste është switch case-i, e cila ka një strukturë të tillë, pra kemi switch dhe variablin i cili do testohet. Në këtë rast vlerën e kemi vendosur ne, dhe në bazë të vlerës që merë parametri tek switch-i, do shihet cilit case i përket. Në rast e nuk është në një case dhe kalon në default, atëre shfaqim një mesazh i cili na intereson të themi që kjo vlerë nuk përfshihet në case-et tanë. Ose është një mesazh default që shfaqet kur marrim në përdoruesi një vlerë të cilën nuk e kemi të përfshirë në case. Gjithashtu tek struktura ciklike for, pra përveç kushteve që pam if, else dhe switch, tek struktura ciklike for shohim përsëritje të veprimeve. Pra prandaj është një strukturë ciklike. Kemi një strukturë ku ka tre parametra: inicializimi, pjesa ufi deri ku shkon vlera finale e variablit i cili do kaloi gjatë iteracionit, pra gjatë përsëritjes, dhe hapi me të cilin do përsëritet ky variabël, pra me çfarë vlere do rritet gjatë çdo përsëritje. Dhe brenda ciklit for kemi çfarë do kryejmë, çfarë veprim. Gjithmonë cikli for, por edhe ciklet e tjera të përsëritjes, thjesht do bëj përsëritjen e veprimit. Pjesa e brendshme e kodit është tërësisht në dorën tonë të bëjmë çfarë do lloj veprimi që dua. Pra në këtë rast kemi switch case-in, i cili do përsëritet për ditë të javës, dhe do t'i shfaqim me radhë. Tek struktura ciklike while ka një pamje më ndryshe se sa fori, pra kemi inicializim variabli më njën dhe testimin. Në qovë se është me vogër dhe hapi vendoset brënda trupit të kodit për ciklin while. Pra hapi me të cilin do rritet ose do inkrementohet temi pjesa e variabli që testohet er pas ere. Gjithashtu thamë, brënda cikleve vendosim çfarë do lloj kodi që duam. Cikli ka vetëm rolin e përsëritjes. Ndërsa pjesa e do-while-it thjesht bën njëherë veprimet, pastaj teston kushtin. Pra bën veprimet dhe në rast se kushti plotësohet, atëherë vazhdon përsëritje cikli.